Vetëm 15% e popullsisë së Shqipërisë merr shërbim nga impiantet për trajtimin e ujrave të ndotura. Vetë qeveria i pranon këto mangësi teksa thotë se kjo gjë ka sjell shqetësime kryesore si mungesën e licencimit dhe tarifimit për trajtimin e ujrave të ndotura, funksionimin dhe mirëmbajtjen e pamjaftueshme dhe ndikimit mjedisor të kufizuar për shkak të rrjetjeve dhe lidhjeve në zhvillime sipër. Në raportin për integrimin evropian 2023-2025 theksohet nevoja urgjente për të siguruar harmonizimin e plot me direktivën e trajtimit të ujrave të zeza urbane, shtrirjen e rrjeteve të kanalizimeve, licencimin dhe aplikimin e tarifave për të gjitha impiantet e trajtimit të ujrave të ndotura dhe ndërtimin e atyre të reja, veçanërisht në zonat urbane dhe bregdetare. Rrjeti i monitorimit dhe raportimit së cilësisë së ujit dhe sistemi i licencimit duhet të përmirësohen më tej dhe të harmonizohen me kërkesat e AKUIS. Nën sektori furnizimit me ujë dhe kanalizime ka nevoja për përmirësime. Megjithatë, nevojiten përpjekje më të mëdha për të forcuar kapacitetet, performancën dhe qëndrueshmërinë e shërbimeve komunale shkruan më tej raporti. Edhe pse janë shtuar impiantet e trajtimit të ujrave të ndotura, përsëri janë të pamjaftueshme. Këtë fakt evidenton raporti vjetor i Endit Rregullator të Ujit. Pavarësisht një rritje të lehtë të mbulimit me impiantet të trajtimit të ujrave të ndotura, sërish vendi mbetet larg objektivave të vendosura, thuhet në raport. Sipas Endit Rregullator të Ujit, shërbimi i grumbullimit dhe largimit të ujrave të ndotura ofrohet nga 53 shoqëri, ndërsa përpunimi i tyre arrihet të kryhet vetëm nëpërmjet 8 impiante, ndër të cilat vetëm 5 prej tyre janë me licencë nga Endi, ndërsa 3 prej tyre ende nuk plotësojnë kërkesat ligjore për licencim. Rritja e cilësisë së shërbimit të kanalizimeve lidhet me nevojën e të pasurit të impianteve të trajtimit të ujrave të ndotura. Për vitin 2021 kanë raportuar të dhëna 7 shoqëri, ku numri total i popullsisë së shërbyer është rreth 33563 banor më shumë krahasuar me vitin 2020. Ky tregues gjithsesi mbetet në nivele të pakënaqshme. Për të konsoliduar progres, qeveria rendi të nevojshme miratimin e projekt ligjit për furnizimin me ujë dhe kanalizimet brenda vitit 2023, si dhe strategjinë kombëtare 2022-2030.